Gjevahir Spahiu, Rovena Rojani dhe Rudina Qupi janë fituesit e fondit të krimtaris letrare për fëmi, të shpalur nga qendra komptare, librit dhe ledzimit. Juria e kryesuar nga Persida Aslani dhe me antar, Beti Njuma dhe Flori Kasaj, për zgjodhi mes 14 veprave letrare, 3 prej tyre. Mua vjen mirë që krahas emrave të rinj të cilët janë krijuar këto vite dhe po krijojnë një personalitet dhe një individualitet të tyre krijues në skenën letrare për fëmijë. Këtë vit kishim edhe emra të konsoliduar, për shembull ishte Gjevahir Spahiu me një poem shumë bukur për fëmijë, e cila dhe u shpall fituese, pra kishim një ndërthurje të autorëve të rinj por dhe të autorëve të traditës. Por cila është prirja e krimtarisë së sotme letrare për fëmijë dhe a përkon kjo krimtari edhe me shijen e lexuesve të vegjël? Sigurisht që mënyra e të shkruarit letërsi për fëmijë sot është pak më bashkore, sigurisht ajo është një letërsi e cila në thelb ka aspektin edukativ dhe ky është një aspekt shumë i rëndësishëm dhe i fort i kësaj letërsie, por krahas këtij aspekti ajo çfarë është shtuar në dorëshkrimet për shkakun që vinë në adresë të institucionit tonë janë që ato janë pasur edhe me ilustrime. Mitet, legjendat, folklori shqiptar ka qenë pjesë e një memorie të madhe të dorëshkrimeve të këtij viti dhe kjo është diçka shumë e bukur që kultura shqiptare, folklori jon, mitet tona vazhdojnë të jenë ende frymëzuese për të krijuar dhe për të ndërtuar histori edhe për brezat e rinj të krijuesve. Fondi i krimtarisë letrare për fëmijë, një fond i përvitshëm që mbështetet nga qendra kombëtare e librit dhe leximit, u hap më datë 1 qershor dhe u mbyll në 20 qershor.